Kremtimet me rasën e Fitër Bajramit, që shënon edhe fundin e muajit të shenjtë të Ramazanit, në Kosovë po shënohet me thirrjet për kujdes nga koronavirusi dhe paqe solidaritet ndërmjet njerëzve. Bashkësia Islame e Kosovës organizoi ceremoninë e faljes së Fitër Bajramit me një numër të kufizuar të personave dhe duke mbajtur distancën fizike. Kryetari i kësaj bashkësie, Miftiu Naim Tërnava, u bëri thirrje qytetarëve të kujdesen dhe të respektojnë masat kundër pandemisë COVID-19. Ne sot kemi festë dhe bashkërisht kemi për të shënuar festën e madhe të Fitër Bajramit. Por të dashur vëllezër, duhet të kemi kujdes dhe të jemi të vëmendshëm se virusi ende është në mesin tonë. Andaj apeloj tek ju, shtaruani shëndetin tuaj dhe ndaroni njëri tjetrin. Ju ftoj që të bëni kujdes dhe me vizita tradicionale të Bajramit. Ne do të festojmë të afër me të dashur dhe miqtë. Do të ruajmë karakterin e festës, do të jemi pra njëri tjetër, por do të kemi kujdes maksimal për shëndetin publik, sepse rreziku nga pandemia nuk ka kaluar. Bashkësia Islame pëzulloi të gjitha veprimtarit tjera me rastin e Fitër Bajramit. Përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës përgëzuan sot besimtarët me rastin e ditës së Bajramit, duke vënë theksin në vlera dhe porositë e muajit të Ramazanit. Prezidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, në urimin e saj tha se qëllimi i kësaj feste është solidariteti, duke bërë thirrje që kjo të mbetet në traditën e shqiptarëve. Prezidentja Osmani tha se pandemia ka krijuar bariera në kremtën e kësaj feste, duke vënë shpresën që vitin e ardhshëm kremtimet të zhvillohen në prezencë fizike. Kryeministri Albin Kurti bëri thirrje që në këtë ditë feste të shtohet lumturia ndaj njëri tjetrit dhe duke u kujdesur për shëndetin e të tjerëve. Edhe institucionet tjera, partitë politike dhe përfaqësuesit ndërkombëtar uruan besimtarët duke vënë theksin tek paqja dhe respekti të ndërsjellë midis njerëzve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.